Përshëndetje për gjithë të nderuar shikues, mirë se erdhët në këtë edicion informativ. Do t'jeni shoqërinë time të kolegut Edvin Paruca. Jemi në studio me Senada Jaho, ndër të tjera do të ndjekët. Kaos, sherrë e shkarkime në prokurorinë e krimeve të rënda për shkak të çështjes Shullazi. Prokurorët që refuzuan pretencën u përplasën me drejtuesin e prokurorisë, Donika Prela, dhe u desh ndërhyrja e policisë. Vet Prela mori përsipër të drejtoi grupin e prokurorëve për pretencën e çështjes. Prokurorët që refuzuan shortin për çështjen Shullazi në një letër drejtuar misionit Bashkimit Evropian, ambasadës së Shteteve të Bashkuara dhe mediave, akuzojnë Arta Markun se me veprimet e saj të palishme pocënon pavarësinë e punës së prokurorisë. Opozita paditi krye prokuroren Arta Marku duke akuzuar se po përpiqet të mbyllë hetimet për Sajmir Tahirin dhe kërkoi pezullim të saj. Më herët Lulzim Basha akuzon prokurorinë se është vënë në mbrojtje të Emiliano Shullazit. Një ditë pas miratimit të ndryshimeve në ligjin special, kryeministri Rama u shpreh se teatri aktual do të shembet për t'i lënë vendin një godine moderne me hapësirë muzeale për nostalgjikët e tij. Komisioneri për zgjerim në Bashkimin Evropian, Johannes Hahn, është shprehur se marrëveshja Kosovë-Serbi nuk duhet të shndërrohet në precedent. Ai ripërsëriti se asnjë vend nuk mund të bëhet pjesë e BE-s pas zgjidhur çështjet bilaterale. Rreth 100 ish punonjës të rafinerisë së naftës u rikthyen protestave përpara prefekturës së Fierit për statusin. Ish naftatarët thonë se ndihen të lënë në arrest nga qeveria. Përmbysja e një tragedie në liçenin Victoria në Tanzani shkaktoi vdekjen e më shumë se 80 personave, ndërsa trupat të mbyturve të tjerë po kërkohen ende. Në tragedi ishin mbi 400 pasagjerë, ndërkohë që kapaciteti i tij ishte 100 vet. Ilir Daja fshin humbjen kundër Skënderbeut dhe premton një flamurtar i cili do të rivalizojë deri në fund. Në Gjirokastër nis era e Gentian Mezanit, i prezantuar zyrtarisht si trajneri i luftëtarit. Java 5 e Superligës rezervon një përballje të zjarrt në Korçë me Tiranën që sfidon Skënderbeu. Këto ishin disa prej zhvillimeve kryesore, ndalemi tani gjithësisht. Çështja Shullazi ka shkaktuar kaos dhe tension në prokurorinë e krimeve të rënda. Megjithatë, sot, një ditë pasi Arta Marku kërkoi procedim disiplinor për prokurorët që refuzuan pretencën e dosjes, u caktua grupi i 4 prokurorëve që do ta marrë përsipër atë. Në krye të grupit është vetë Donika Prela, drejtuese e krimeve të rënda, ndërsa në grup është edhe zëvendësuesi i saj Gentian Osmani. Zgjidhja e ngërçit erdhi pas një incidenti që zgjodhi dje në prokurorinë e krimeve të rënda, ku prokurorët që refuzuan të merrnin pjesë në short për të përfaqësuar akuzën për Shullazin debatuan ashpër me Donika Prelën, aq ashpër sa që u desh ndërhyrja e policisë. News24 ka mësuar se dje për shkak të kësaj situate pranë prokurorisë së krimeve të rënda kanë qëndruar 2 grupe të gatshme të policisë. Ndërkaq, sot Arta Marku liroi nga detyra prokurorin Sokol Stojani, kreu i drejtorisë së inspektimit në prokurori pas debateve që ky i fundit zhvilloi me të lidhur me transferimet dhe hetimin disiplinor të prokurorëve. Situata në prokurorinë e krimeve të rënda u krijua pas bllokimit të pretencës së çështjes Shullazi. Prokurori Ened Nakuci ka paraqitur raport mjekësor, ndërsa Elizabeta Imeraj është emëruar drejtuese e prokurorisë së Tiranës. Seanca e radhës për dosjen Shullazi është parashikuar për në datë 25 shtator, ku pritet që të shqiptohet edhe pretenca e prokurorisë. Prokurorët që refuzuan shortin për çështjen Shullazi në një letër drejtuar misionit BE-s, ambasadës së Shteteve të Bashkuara dhe mediave, akuzojnë Arta Markun se me veprimet e saj të palishme pocënon pavarësinë e punës së prokurorisë. Ndërkohë po e ndiqni lajmi fundit, Arta Marku i drejtohet publikut me anë të një deklarate për situatën e krijuar në prokurori të dashur qytetar të vendit tim, shkruan në Prokuroria e Përgjithshme. Në këto pak orë të ditës, duke filluar nga dje, ndjej se si qytetar të përgjegjshëm jeni të shqetësuar nga një situatë absurde dhe e pahishme që është tentuar të krijohet në prokurorinë më të rëndësishme të vendit, prokurorinë për krime të rënda. Unë jam në detyrë, vazhdon Mëteja, jo me mandat të përkohshëm, por krimi organizuar dhe korrupsioni ka mandat të përhershëm dhe punon me kohë të plotë. Për këtë arsye është në detyrimin tim ligjor që të marr masat e nevojshme ligjore për cilin do prokuror apo oficer të policisë gjyqësore që refuzon pas një shkak ligjor të ushtrojë detyrën dhe funksionin e tij kushtetues për të luftuar kriminalitetin dhe krimin e organizuar në veçantë dhe për më tepër në prokurorinë më të rëndësishme në vend. Prokurorët e krimeve të rënda ndaj të cilëve është urdhëruar fillimi i hetimit disiplinor kanë refuzuar të marrin pjesë në hedhjen e shortit
për të përfaqësuar në gjykim një çështje shumë sensitive për opinionin publik, vazhdon Zoja Marku. Në këtë mënyrë, këta prokuror kanë vepruar në kundërshtim me ligjin që i detyron të jenë pjesë e shortit përsa ko janë prokuror të asaj prokurorie, duke vepruar në kundërshtim të hapur me detyrimin kushtetues sipas së cilit prokuroria ushtron ndjekjen penale, si dhe përfaqëson akuzën në gjyq në emër të shtetit. Kjo si edhe shkelja e rregullave të etikës janë arsyet e vetme që më kanë detyruar që si prokurore e përgjithshme e përkohshme të qëndroj fort dhe të mos tërhiqem në zbatimin e kushtetutës dhe ligjeve të vendit tim, duke urdhëruar fillimin e hetimit disiplinor sipas përcaktimeve të nenit 160.5 të ligjit numër 96/2016 për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve në Republikën e Shqipërisë, ndaj këtyre prokurorëve që kanë refuzuar të ushtrojnë përgjegjësitë e tyre që u ngarkon kushtetuta dhe ligji. E ndjesi përgjegjësi kushtetuese, por edhe si detyrim qytetar t'ju garantoj se përsa ko do t'jem në detyrën që më ka ngarkuar Parlamenti Shqiptar, sovrani im dhe juaj, të dashur qytetar të vendit tim, unë jam e vendosur për të zbatuar pa hezitimin më të vogël kushtetutën, ligjet në fuqi dhe kodin e etikës së prokurorit dhe nuk mund të rrit duar kryq kur prokurorët e shtetit refuzojnë të ushtrojnë funksionet e tyre kushtetuese dhe ligjore. Çdo prokuror që refuzon të bëjë detyrën do të përballet me përgjegjësi disiplinore, por edhe penale sipas rastit. Gjej rastin të falenderoj të gjithë prokurorët e ndershëm të sistemit të prokurorisë, por edhe ata prokurorë të krimeve të rënda që vazhdojnë të jenë në lartësinë e ushtrimit të detyrës që ju ka ngarkuar kushtetuta dhe ligji, dhe t'i garantoj se si prokurore e përgjithshme për aq kohë sa do të jem në këtë detyrë të lartë dhe fisnike, do të jem gjithmonë krah tyre në këto ditë të vështira që po kalon sistemi. Unë do të vazhdoj me ju krah për krah të bëj detyrën time me profesionalizëm dhe ndershmëri dhe do të garantoj qytetarët shqiptar se vendimarrja ime nuk ka cënuar asnjë çështje, qoftë në hetim apo në gjykim në prokurorinë për krime të rënda. Për çështjen Shullazi, ku një grup i caktuar prokurorësh refuzuan të ushtrojnë përgjegjësitë e tyre kushtetuese dhe ligjore, është caktuar një grup prokurorësh për të përfaqësuar akuzën në gjykim. Po ashtu një grup tjetër prej 4 prokurorësh po merret me çështjen Tahiri nga momenti i regjistrimit të saj. Përsa keni dëgjuar këto orët e fundit nga mediat dhe rrjetet sociale, nuk ka një të vërtetë tjetër përveç kësaj që unë sapo ju deklarova. Gjithçka tjetër është spekulim dhe frikë nga përballja me krimin e organizuar. Prokurorët e ndershëm që ka Shqipëria sot, më shumë se kurrë ka nevojë jo vetëm për mbështetjen time, por edhe tuajën dhe unë jam e bindur se jemi në anën e duhur, jemi në anën e të mirës. Së bashku do ta fitojmë betejën me krimin. Faleminderit Arta Marku, prokurori i përgjithshëm i përkohshëm. Opozita ka paditur krye prokurore Arta Marku duke akuzuar se po përpiqet të mbyll hetimet për Sajmir Tahirin dhe kërkoi pezullim të saj. Sipas opozitës, hetimi disiplinor dhe transferimi i prokurorëve janë ndërhyrje të bëra me urdhër politik për të dështuar hetimet. Pas konfliktit dhe padis nga prokurorët e krimeve të rënda, Arta Marku tashmë i duhet të përballet dhe me një tjetër padi, pikërisht me atë të bërë nga Partia Demokratike dhe LSI. Në padin e bërë nga Spau dhe Vasili në prokurorin e Tiranës, prokuroria e përgjithshme e përkohshme akuzohet se ka larguar prokurorët e çështjes së ish-ministri Sajmir Tahiri me qëllim për të mbyllur hetimet ndaj tij. Në padin e opozitës thuhet se Arta Marku ka ndërmarrë veprime aktive që kanë shkaktuar pasoja të rënda në funksionimin e prokurorisë dhe se lëvizjet sipas opozitës janë urdhëruar politikisht. Arta Marku ka ndërhyrë në mënyrë aktive për dështimin e hetimeve ndaj Sajmir Tahirit. Fillimisht largoi nga prokuroria e krimeve të rënda Elizabeta Imerajn, më pas transferoi edhe prokurorin tjetër të çështjes Besim Hajdarmatajn nga prokuroria e krimeve të rënda në prokurorinë e Pogradecit. Lëvizja dhe transferimi i prokurorëve që udhëheqin çështjen penale të Sajmir Tahirit është një veprim aktiv dhe i kundërligjshëm që bëhet me qëllimin e plotë të dështimit të hetimeve dhe përbën pas një dyshim pengim të drejtësisë. Këto lëvizje vijnë në një kohë ku afati ligjor i hetimeve është drejt përfundimit dhe prokurorët do duhet të dalin me konkluzionin përfundimtar. Duke qenë se Arta Marku drejton prokurorinë dhe kallëzimi është bërë tek varësit e saj në prokurorinë e Tiranës, kërkojmë njëkohësisht edhe marrjen e masës së përkohshme të pezullimit nga detyra deri në përfundimin e hetimit. Për Partinë Demokratike, këto veprime të Arta Marku tregojnë se qëllimi vetëm i saj nuk është zbatimi i ligjit, por shërbimi politik ndaj Edi Ramos. Më herët, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha akuzoi prokurorinë se është vënë në mbrojtje të Shullazit, mikut të Ramës. Sipas tij, krimi në Shqipëri ka bekimin e ministrit të Brendshëm dhe paratë publike përfundojnë në duart e kriminalëve. Arta Marku po bën gati lirimin e Emiliano Shullazit. Akuza vjen nga kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha,
pas situatës së krijuar në prokurorinë e krimeve të rënda për pretencën e Emiliano Shullazit. Sipas Bashës, Arta Marku ka lënë pa prokuror dhe çështjen e ish-ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri. Shqipëria humbi shansin për hapjen e negociatave përsëri, për shkak të mosplotësimit të kushteve të vendosura nga Bashkimi Evropian. Lidhja e politikës me krimin është pengesa kryesore për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Provat e mbrëmshme janë tronditse. Prokuroria e kapur politike, shërbëtorja e Tiranës, me një të rënd lapsit, ka lënë pa prokuror çështjen e Sajmir Tahirit dhe çështjen e Emiliano Shullazit. Është bërë gati lirimi i Shullazit, mikut Tahirit, mikut Ramës. Ka arritur në pikën më të paimagjinueshme pastrimi parave të pistat krimit. Ka kapur parlamentin e Shqipërisë. Shikoni çfarë aktesh ka miratuar parlamenti shqiptar në 2 tentë radhazi. Javën e kaluar uli taksat për bixhozin dhe dje kaloi një ligj për të vjedhur me ligj pronën publike, për të shkatruar teatrin kombëtar që të pastroj parat e drogës dhe të fitoj 200 milion euro me 7 kullat që duan të ndërtojnë tek teatri kombëtar. Kreu i Partisë Demokratike ka folur edhe për çështjen e ndryshimit të kufive të Kosovës, duke u shprehur në mënyrë kategorike kundër. Për Bashën, tema e ndryshimit të kufive është legjitimim aventurierësh dhe bëhet për interesa të errta. Dhe autokratët e korruptuar jo vetëm destabilizojnë vendet e tyre, por rikthejnë skema destabilizuese për rajonin. Propozimi për shkëmbimin e territoreve është legjitimim i aventurierëve. Është legjitimim i aventurierëve dhe legjitimimi 5 bandave të krimit organizuar në veri dhe në jug të lumit Ibër. Nëse ka vullnet politik për të shmontuar këto 5 banda të krimit organizuar në jug dhe në veri të lumit Ibër, atëherë alibia e fundit për mos funksionimin e territorit të Kosovës bie. Kreu i Selis Blu gjatë fjalës së tij përsëriti edhe një herë kërkesën për vettingun në politikë, duke thënë që Partia Demokratike do të propozojë dhe konfiskimin e pronave të politikanëve. Majoranca mbështet vendimet e kryeprokurores së përkohshme Arta Marku ndaj prokurorëve të cilët refuzuan çështjen Shullazi. Ermonela Felaj i konsideron të ligjshme masa disiplinore, por në opinionin e juristit Çlirim Gjata, Arta Marku ka shkelur kushtetutën pasi nuk gëzon të drejtën për transferime të prokurorëve. Vendimet e marra nga prokuroria e përgjithshme përkohshme Arta Marku ndaj prokurorëve të krimeve të rënda që refuzuan çështjen Shullazi gjen mbështetjen e majorancës. Deputeti Ermonela Felaj, me profesion jurist, i gjykon si të ligjshme masat e Markut. Unë shoh që është marrë një masë dhe ka pas një përgjigje për situatën që është bërë prezent për atë lidhur me prokurorinë e krimeve të rënda dhe më duket masa mëse e natyrshme dhe mëse e ligjshme për të marrë. Absolutisht. Ka më shumë gjëra që nuk i ndajmë njësoj me opozitën se sa i ndajmë. U thashë një herë, prokuroria është organ i pavarur dhe çdo lloj ndërhyrje nga ana jon do të ishte vetëm në shkelje të detyrimeve tona kushtetuese. Është organ që i vendos vetë ecurinë e punës brenda tij. Por eksperti i së drejtës Çlirim Gjata, në analizën e tij gjykon se aktet e marra nga kryeprokuroria e përkohshme janë antikushtetuese, pasi ajo nuk ka kompetencë për transferimet të prokurorëve. Qoftë ata kanë bërë një shkelje disiplinore, i vetmi organ me kushtetutë dhe ligj që merret me shkelje disiplinore të prokurorëve dhe gjyqtarëve është inspektori i lartë i drejtësisë, i cili s'është kriju kërkund çaj duhet prokurorës përgjithshme se si lejohet të merret me shkelje se është decentralizuar prokuroria. Janë të pavarur prokurorët dhe prandaj është një organ i pavarur si inspektori i lartë i drejtësisë që kontrollon cilësinë e punës, kontrollon masat disiplinore, kush ka shkelje, kush ka. Pun ka prokuroria përgjithshme këtu, kanë shkelur, s'kan shkelur, është totalisht e pavarur te krimet. Atë nesër këtë gjë do t'ja bëjë edhe spakut ajo. Në emër të majorancës Felaj nxit Arta Markun në ushtrimin e të drejtave të saj ligjore, ndërkohë që Gjata e kujton se spektri i veprimit të kryeprokurores është i përcaktuar deri në momentin e zgjerimit të tyre ligjërisht. Natyrisht që ne jemi në mbështetje të punës së organeve ose të gjitha agjencive e lizvetuese dhe i nxisim që efektiviteti i punës së tyre natyrisht jetë edhe më i lartë dhe të rezultatet jenë edhe më të ndjeshme. Apo bëhet një ligj në parlament për magjistratët dhe për kompetencat e përkohshme të prokurorës përgjithshme dhe të KLD-s, patëherë derisa akoma nuk është miratuar ligji që t'jep drejtën e transferimeve. Si i bën transferimet ti? Pa i ligj, prandaj është projekt akoma, nuk është miratuar. Kur të miratohet, po nëse miratohet, se do të rret pesat. Debati zhvillohet pas urdhrit të prokurores së përgjithshme të përkohshme Arta Marku për hetim disiplinor ndaj prokurorëve të cilët refuzuan hedhjen e shurtit për dosjen e Shullazit dhe transferimit të disa të tjerëve.
Një ditë pas miratimit të ndryshimeve në ligjin special, Kryeministri Rama u shpreh se teatri aktual do të shembet për t'i lënë vendin një godine moderne me hapësirë muzeale për nostalgjikët. Në emisionin Opinion në TV Klan, duke folur për çështjen e kufive Kosovë-Serbi, Rama solli qëndrime të hershme të personaliteteve të rëndësishme si Ibrahim Rugova dhe Recep Qosja. Çështjen e shkeljes kushtetuese për ligjin e teatrit kombëtar, kreu i qeverisë e konsideron të mbyllur. I ftuar në emisionin Opinion në televizionin Klan, kryeministri Rama tha se me marrjen e opinionit nga Brukseli dhe futje në ligj të elementit të garës, çdo gjë është në përputhje të plotë me kushtetutën. Po të ishte një shkelje kushtetuese, nuk do të ishte dot e mundur që Brukseli, që vuri në dispozicion një ekip juristësh, që bëri një analizë shumë të hollësishme siç i bëjnë ata që shohin edhe qimen në vezë, Brukseli tha vetëm për një elementi u përfshi në amendimin që u bë ligjit. Me miratimin e ligjit, kreu i qeverisë ka shprehur edhe njëherë vendosmërinë për shembjen e godinës aktuale dhe ngritjen mbi të një teatri modern, ku do të ketë brenda sipas tij edhe hapësirën muzeale për nostalgjikët. Ne do ndërtojmë teatrin e ri për faktin që nuk ka asnjë lloj parametri për të qenë një teatr kombëtar, nuk ka asnjë lloj virtyti nga pikpamja e një trashëgimie historike, kulturore, e cila të mund të justifikojë qëndrimin e saj atje si një varr i hapur, një ngrehim të marrë fund. Për sa i përket historisë, në teatrin e ri do të ketë një pjesë muzeale. Duke folur për dialogun Kosovë-Serbi, kryeministri shqiptar tha se nuk ka detaje për atë se çfarë do të bëhet, pasi nuk ka folur as me Thaçin e as me Vučićin, por është i qartë në opinionin e tij për çështjen e kufive dhe këtë e shpreh përmes citimit të deklaratave të Ibrahim Rugovës dhe Recep Qoses. Për ne është e papranueshme ndarja e Kosovës. Mund të bëjmë vetëm këmbim territoresh, ashtu që për Leposaviqin dhe disa teritorin në veri të Kosovës të bazuar në shumicën serbe të fitojnë Preshevën dhe viset e tjera në Serbinë jugore, të banuar me shumicë shqiptare. Ibrahim Rugova 1992. Kam dhe një citim tjetër. Le të thuhet në fund, prandaj, se ata që janë kundër shkëmbimit territorit, mes luginës Preshevës, duke përfshirë Preshevën, Bujanovcin e Medvegjën dhe veriut të skajshëm të Kosovës, te Mitrovica, deshtën apo s'deshtën, po ja dhurojnë Serbisë edhe njërën edhe tjetrën, në cilën pushtetarët e Kosovës, si dhe tani, do të shkojnë të përkulen monumentit të madh të Knjaz Lazarit. Këtë e ka thënë Recep Qosja. Rama e konsideron këtë moment si historik që do të vendosë sipas tij fatin e shqiptarëve për 30 vitet e ardhshme. Ndaj dha edhe një mesazh për liderët e Kosovës. Duhet të marrin përgjegjësinë historike që të ndërtojnë një proces ku shqiptarët të sillen si njerëz të pjekur me historinë. Rreth 100 ish punonjës të rafinerisë së naftës ju rikthyen protestave përpara prefekturës së Fierit për dhënien e statusit. Ish naftëtarët thonë se ndihen të lënë në harres nga qeveria. Rikthehen pas një viti protestat e ish punonjësve të rafinerisë së naftës. Kërkesa e vazhdueshme ish naftëtarëve të Patos Marinzës është statusi. Unë kam punuar, kam filluar punë në moshën 14 vjeç në naftë. Kam bërë 44 vjet në punë, e ku jem puna tani. Unë jam pa punë, jam 58 vjeç. Më thanë që ti je moshatar, nuk punon dot. Kaj, ku do të shjem unë tash? Rreth 100 ish naftëtarë u drejtuan prefekturës së Fierit dhe kërkuan një zgjidhje për inisjen e procedurave të statusit, pasi thonë se ndihen të përjashtuar dhe të harruar nga shteti. E mori pushtetin, e s'pyet fare për ne tash. Naftati punon kur ke pusit. Nuk dua të kem takime se na mashtruan. Kryetari i parlamentit që na tha do mini statusit. Ku ke gramos rushin? Zgjidhjen e kërkojmë nga shteti sa më parë. Mos bëj propagandë më. Na hepi statusin. Na hepet atë që na takon. Jo në mars, jo në maj, kaloi një vit dy. Mos ta ke njëtë të paktën. Kam punuar 44 vjet naftë, unë jo pak, po 44 vjet. 14 vjet që punë. Kam punuar edhe në sallë pompave. Në prondi më të vështirë, kam qenë 2 shtuar në spital, me sëmundje profesionale. E ku jem puna marrin disa rreziqe dhe karrociet mund të kenë më status. Komisioni i caktuar nga qeveria për mendimin tim është i korruptuar dhe vjen sekser të ndryshëm. Paguajnë para, lëvizet dosja nga unë te ti. Në dhjetor të një viti më parë, Ministria e Energjisë shpërndau 400 certifikata për përfituesit e statusit të naftëtarit, nga rreth 4.000 aplikime që u bën nga qarshet Fier, Berat, Vlorë, Sarandë dhe Tiranë.
Në prill të këtij viti u publikua lista me 1000 emra të tjerë që përfitonin statusin, por ende nuk dihet fati I mirave të ish naftëtarëve të tjerë. Kreu I Sindikatës Shëndetësisë dhe I Urdhrit të Infermierëve ka reaguar për arrestimin e mjekëve dhe infermierëve në Shkodër, duke e cilësuar vendimin e prokurorisë të gabuar. Sot ishte parashikuar seanca gjyqësore për të pandeurit, por avokatët kërkuan kohë të njihen me provat. Gjykata e Shkodrës ka shtyrë për të shtunë në orën 9 seancën për mjekët dhe infermierët e arrestuar të njëjtën. Shtyrja e seancës u bë pasi pala mbrojtëse kërkoi kohë të njihet me provat. Në seancë ishin të pranishëm kreu I Sindikatës së Shëndetësisë Paolo Kaceri dhe kreu I Urdhrit të Infermierëve Imir Hoxha, të cilët reaguan pas përfundimit të saj. Paolo Kaceri pohoi se për sa u përket tenderave, prokuroria t'i kërkoi sqarime Ministrisë së Shëndetësisë dhe jo infermierëve dhe mjekëve. Është një arrestim komplet 100% I gabuar dhe I nguqëm për anës prokurorisë, faktikisht na sina këtu për me mbrojt hajdudat, as me mbrojt shkelcat e ligjit. Cilit do prej nesh mund t'i vënë prangat, për arsye se gjithsecili prej nesh ka qenë pjesë e komisioneve të ngjitura nga drejtoria, ku të gjithë tenderat e kësaj natyre janë bërë nga ministria dhe prokuroria duhet të shkojnë dhe të shohin Ministrinë e Shëndetësisë, jo të vinë të klapin infermierët dhe mjekët për këtë punë. Në reagimin e tij drejtuar prokurorisë, kreu I Urdhrit të Infermierëve Imir Hoxha theksoi se vendimi I saj është I gabuar, sepse një infermier nuk mban përgjegjësi për faturën financiare të spitalit. Unë jam këtu në emër të Urdhrit Infermierit të shpreh një shqetësim për kolegun tonë I cili është arrestuar në një kohë kur është një profesionist, është antar I Urdhrit Infermierit të Shqipërisë, në atë komision të cilin ai ka firmos, është thirrë jo si teknik, është thirrë thjesht si një infermier dhe besoj nga ana jonë që ai nuk duhet marrë përgjegjësi për sa I përket faturës financiare dhe në këtë kundërshtim besojmë që veprimi I prokurorisë është I gabuar. Të njëjtën policia ekzekutoi masat e prokurorisë për ish-drejtorin e spitalit, 2 mjek, 2 infermier dhe 4 farmacistët. Të pandehurit akuzohen për korrupsion në tenderat e banave mjekësore. Policia e Vlorës arreston 2 minoren që ishin shpallur në kërkim për vjedhje me dhunë në bashkëpunim. 5 ditë më parë, adoleshentët MG 17 vjeç dhe NA 16 vjeç dhunuan dhe I rrëmbyen një 34 vjeçari çantën me para të cilën po e transportonte në një pikë të këmbimit valutor. Arrestimi I 2 autorëve u bë në lagjen 24 maj, teksa tentonin t'i largoheshin policisë. Gjatë kontrollit fizik dhe në banesat e tyre janë sekuestruar shumica e parave të vjedhura, në total 8.150 euro. Është ndar nga jeta në moshën 65 vjeçare ish deputeti socialist Durim Hushi, ish deputeti ndroi jetë në Gjermani ku edhe jetonte pas një sëmundje të rëndë. Hushi ka qenë deputeti i Partisë Socialiste, I zgjedhur në qarkun e Elbasanit dhe prefekti I Elbasanit. Në vitin 1992 ka qenë kandidat I Partisë Socialiste për kryetar bashkie në Elbasan. Në maj 1996 ka qenë kandidat I Partisë Socialiste për deputet. Gjatë viteve 97-2001 ka shërbyer si prefekt I qarkut të Elbasanit, ndërsa nga viti 2001 deri në 2005 si deputet në Elbasan. Ish-godina e komisariatit të policisë në Milot është degraduar totalisht. Komuniteti aty thotë se është e turpshme dhe për të ardhur keq, jo vetëm për gjendjen e godinës as pak funksionale, por edhe se sistemat e policisë së shtetit nuk janë hequr këto vite. Kjo tabel me sistemën e policisë së shtetit dhe shkrimin policia juaj, jo rrallëherë të rregjturisë të huaj, të cilët bien në kurth pasi mendojnë se do të gjejnë brenda njerëz me uniformë që do t'ju vinë ndihmë informacione. Kjo godinë në Milot qëndron e kyçur dhe rrethohet nga ferrat. Kjo është godina e ish-postës së policisë së Milotit, e cila ka shërbyer e tillë për dekada me radhë. Implementimi I reformës administrative territoriale në vitin 2015 bëri që efektivët të zhvendoseshin në komisariatin e Kurbinit dhe ky komisariat u shkri. Objekti ka tandisur në këtë gjendje komentohet edhe nga komuniteti. Banorët kërkojnë që godina të rregullohet ndërsa tabelat me sistemat e policisë së shtetit të hiqen. S'ka fare vlerë, s'ka pak shihet, aja s'ka. Për kush vje këtu në I huj turistat, për ne do të jetë trupi më I madhi që lënë tabelën e policisë tonë derisa nuk është në shërbim policia në këtë ndërtesë. Godina shkatruar me komplet, do të ishte tabela, do të ishte shqiponja, do të ishte të greta tëna. A gjënat mi thon polici këtu në turp, botë mi thon se është
policia të tabelit. E do të hishet urgjencisht me pas nëse ka shtet. Një qytet antik në kodrinën e fshatit Babunjë të Lushnjës po eksplorohet nga arkeolog shqiptar në bashkëpunim me arkeolog nga Universiteti i Berlinit, duke nxjerrë fakte të reja për këtë vendbanim. I zbuluar disa dekada më parë, një qytet antik në kodrën e fshatit Babunjë të Lushnjës është duke u eksploruar vitet e fundit. Fondi i Institutit Arkeologjik Shqiptar e ka përfshirë këtë vendodhje që prej viteve 80. Një ekspedit e formuar me arkeolog shqiptar në bashkëpunim me student dhe arkeolog nga Universiteti i Berlinit kanë nxjerrë në dritë fakte të reja për këtë vendbanim. Arkeologu Eduard Shehi tregon se gjatë gërmimeve është zbuluar muri i fortifikimit, i cili është pothuajse deri në 3 metër thellësi, i krijuar me gur të përmasave të mëdha, si dhe pjesë të një banese në majën e Kodrës. Është bërë një studim geofizik i nën tokës, fal të cilit u arrit të kuptohej ekzistenca e një strukture urbane shumë interesante, me një rrugë kryesore qendrore dhe me këndet e drejta drejt saj dilnin 15 rrugë më të vogla, dhe më pas u vlerësua se kishte ardhur momenti të fillojë pikërisht të kalojë në gërmime. Ky është vetëm hapi i parë i zbulimit të këtij qyteti, i cili mendohet të jetë braktisur befasisht nga banorët. Megjithatë, ekziston edhe teza, sipas provave historike, për çfarosje të popullsisë së zonës pas luftrave iliro-romake. Kompania e vetme me gamën e lubrifikantëve në tregun shqiptar Kappa Oil ka prezantuar produktet e saj në panajirin ndërkombëtar të automobilave automekanik në Frankfurt të Gjermanisë. Kappa Oil me 26 vite eksperiencë dhe me një mbulim mbi 40% konsumit është certifikuar dhe aprovuar nga Mercedes, Benz dhe TUV Nord, duke evidentuar cilësinë më të lartë. Ndjekim kronikën. Kappa Oil, lider në tregun shqiptar të lubrifikantëve, ka prezantuar produktet e saj në panajirin ndërkombëtar të automobilave automekanika në Frankfurt të Gjermanisë. Për 5 ditë radhazi, në panajirin kryesor tregtar në botë për industrinë e shërbimit të automobilave, mbajtur në datat 11 deri më 15 shtator, markat më të njohura kanë ekspozuar produktet e tyre në eventin i cili shpalos teknologjinë e ndërthurur me fuqinë e lëvizjes. Kappa Oil e para dhe e vetmja kompani mbarkombëtare në tregtimin e filtrave, baterive dhe produkteve plotësuese, ishte e vetmja kompani që valviti në çelje të panajirit flamurin shqiptar. Kappa Oil me 26 vite eksperiencë dhe me një mbulim mbi 40% të konsumit, certifikuar dhe aprovuar nga Mercedes-Benz dhe TUV Nord, duke evidentuar cilësinë më të lartë, ka një shtrirje në më shumë se 25 shtete në botë. E përfshirë në importimin dhe tregtimin e lubrifikantëve me cilësi të lartë për makinat e pasagjerëve, kamionët e lehtë dhe të rëndë, makinerit bujësore, Kappa Oil u prezantua denjësisht në panajirin që mbledh rreth vetes për afërsisht 150.000 vizitorë dhe tregtar nga 170 vende të botës, për të parë teknologjinë më të fundit të ofruar nga 4.843 ekspozues. Kappa Oil prej shumë vitesh ka marrë pjesë në panajire të ndryshme, duke ekspozuar produktet e saj në arenën ndërkombëtare, si në Paris, Bolognë, Rom, Frankfurt, Afrikë e të tjerë. E themeluar në vitin 1992 nga presidenti i saj, Krenar Lasko, Kappa Oil eksporton në mbi 25 vende të botës. Kappa Oil, fuqia juaj. Do të shkojmë tani në një hapësirë publicitare. Kthehemi pas pak.